A keni kon jashtë? Katër fëmijë, po. Katër fëmijë ki jashtë. Po. Me kon jeton këtu? Këtu veç me burrin. Veç me burrin. Po, pensioner, jem të dytë. Na herë jashtë atje? Po, jem kon, jem kon në Austri, jem kon në Zvicër, tash jem kon apet kom nejt 3 javë, kena kalu shumë mirë, po ma mirë këtu. Këtu ma mirë. Po. Se ma mirë këtu? Këtu, vendlindja. Çka me bo për plesh një ku atje, kjenë dalë katër. Martumi, veç djalin vogël e kam në Amerikë, tash po vjen nesër. A po gëzohesh? Po, po gëzohna shumë. Po foli me kamerë, po foli në telefon, po pa e pa, me përqaf badihava. Por na qojnë, na qojnë me shumicë. I qojnë kështu? Po, Mujt për shembull? Mujt nuk na qojnë, na lënë shumë kur din. A e lënë shumë një herë. Një herë po. Ta fjalojnë. Po, 500 1000 të në herë. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh të kem zoj? Mirë, shumë, shumë mirë. Qysh po kalon? Mirë shumë. Me halle me derte. Mirë shumë po kalojmë. Shëndetin mirë? Shumë mirë. Për kajt po na vjen? Unë po vej prej komunës Klinës. Klinës. Klinës po. Okej. A më ndëron sa fëmijë ki? Katër. Katër fëmijë, me gjatë. Faleminderit. A keni kon jashtë? Katër fëmijë, po. Katër fëmijë ki jashtë. Po. Me kon jeton këtu? Këtu veç me burrin. Veç me burrin. Po pensioner jem të dytë. A po mërzitesh për fëmijë? Jo, se po m'vin pushim. Sa po vin shpesh? Ka dy herë në vjet m'vin. A kenë që tash pushim? Po, kanë djalin ma prej Austrie me nuse me fëmijë. Qysh kalut? Shumë mirë. Edhe çika prej Zvicre, shumë mirë, po. A najtën naj ditë? Po, ka najt 10 ditë, djali me nuse, çika 3-4 ditë, pak pushim në Shqipni, pak këtu. Shumë mirë kena kalu. A do ndërgon sa ju merr malli kur të i përcjellni për jashtë? Po, ma shumë... Sa mërzitni? Kur po shkojnë. Ma shumë po mërzitna, kur po m'rrinë mirë, kur po shkojnë po m'rrinë mirë, se po gëzohna kur po m'vinë, normal, se tonë gëzohen. Po, shka me pa, qështu jeta. Qështu jeta. A je kon herë jashtë atje? Po, jem kon, jem kon në Austri, jem kon në Zvicër, tash jem kon apet kom nejt 3 javë, kena kalu shumë mirë, po ma mirë këtu. Këtu ma mirë. Po. Se ma mirë këtu? Këtu, vendlindja. Shka me bo për plesh një ku atje? Atje veç për t'rit, për fëmijë se fillojnë shkollën, punën, për plesh, jo këtu në vend tonin ma mirë. Pse këta t'rit pe dojnë jetën e jashtët ma shumë, sipas teje? Po, i pe dojnë se s'po di as vetë. Tonë po ikin prej s'po ka këtu. Qëtë mi kënë dalë katër. Martumi veç djalin vogël e kam në Amerikë, tash po vjen nesër. A po gëzohesh? Po, po gëzohna shumë. Po foli me kamerë, po foli në telefon, po pa e pa, me përqaf badihava. O, qështu? Qështu, a po na tregon sa i qojnë, sa i qojnë pare? Pare na qojnë, na qojnë me shumicë, na vinë, e kena jetën e knaqshne, e kena të lumtun, pare nuk kurgjo ku nuk donë. Po, sa pje qojnë kështu? Po, Mujt për shembull? Mujt nuk na qojnë, na lënë shumë kur din. A e lënë shumë një herë. Një herë po. Sa fjalojnë? Po, 500 1000 të në herë. Super. Po, shpinë dy kate ma kanë maru fëmija dhe burri pak, dy djem na ma kanë maru, t'izolu më shpinë e kam. Jetoj me një katun dhe u në atë komunës Klincë, shumë mirë. Ça mendon për ata fëmijë që prindit nuk i respektojnë? Për ata fëmijë, s'po di, po ja hupin mundin nënës e babës. Respektimi shumë është i madh, po shumë mirë. Ju çfarë gazetar jeni? Ne jemi histori të jetës. Ah, mirë shumë. Kisha dash një mesazh, një mesazh për gjithë nanat, për gjithë fëmijët më na Për gjithë fëmijët, mas pari mos mi harru nënën e babën vendlindjen kurr, mi respektu, pare nuk o kurgja kur nuk don fëmija. O qështu? S'ka fjalë. Unë prej Gjakovës jam me vendlindje, a di Gjakova ku? Qysh jo? Unë jam prej Gjakovës, e martu më këtu, shumë jetën e mirë e kom. Kom, kom mart, jam martu që 5, që 30, që 48 vjet. Mashallah. Po, mirë. Shumë mirë. Inshallah e ki shëndetin. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit. Shëndet. Faleminderit shumë. Gjithë mirat. Gjithat mirat edhe juve, mira gjithë e kaloshi mirë edhe ju. Ditën e mirë. Ditën e mirë.